Ameli, tani ta kam bërë pak më të vështirë, se nuk ta kam bërë më tek. Shikoj, ke 25 herë 10, si do ta bësh? Okej. Prit, prit që do ta kap, unë do ta kap, do ta kap deri sa ai të ngecet. 61, amen. Shumëzim 10. Është e barabartë. Kurse ushtrimin tjetër edhe 6, aha. 6, 1, 0. Ameli, shkruaj këtu. 32, shkruaj vetë sepse u lodha pak. 32. 30, shumëzim 10. 32, Ameli, e 2. E 2, shumëzim 10. 10 këtu pra shumëzimit, herë 10. Është e barabartë. Sa bëjnë? 32 shumëzim 10, sa bëjnë? Këtu. Bëj poshtë. Bëj poshtë. Ose bëje këtu barazimin. 3. E po e more gabim ti. Jo. Dakor, ta bëjmë. Do ta bëjmë që se Bruna. Ky është 32. Shumëzim 10. Është e barabartë. 320. Të lumtë.